Ju përshëndesim drejt për së drejtin nga studio e Fox News dhe ju njohim me zhvillimet më të fundit nga vendi. Gjatë ditës së djeshme është mbajtur protesta për mbrojtjen e lumenjve dhe të heceve. Ka pasur pranit konsiderueshme qytetarve, por po ashtu ka pasur edhe ndërhyrje nga ana e policisë duke bërë edhe shoqërime të qytetarve të cilët merrnin pjesë në këtë protestë. Unë do të jem në këtë moment në një komunikim me zotin Andi Tepelena për të diskutuar rreth protestës ditës së djeshme dhe veçanërisht shoqërimeve të cilat ne jemi duke i ndjekur të bëra forcërisht dhe me dhun nga ana e forcave të policisë. Zoti Tepelena, ju përshëndes drejt për së drejtin nga studio e Fox News. Përshëndetje juve, faleminderit. Jemi së bashku sot në këtë transmetim të drejt për drejt disa orë pas protestës së mbajtur pas ditën e djeshme, ku ka pasur shoqërime të dhunshme nga ana e policisë. Do doja si fillim të ndaleshim tek realizimi i asaj proteste. Pse pikërisht në një moment të tillë? Po kjo protestë që thirru për rreth një muaj, sepse situata jo vetëm politike për ajo në terren se përket lumenjve edhe çka po ndodh me hecet është dramatike. Fatikisht banorët po humbin të gjyqet dhe mos gjykatën administrative po i humbin, sepse gjykatat për fat keq po bëhen palë me biznesin e heceve dhe në këtë rast situata është vërtet të bërë shumë alarmante konfliktuale. Fatikisht ajo që po ndodh sidomos në situatën e pandemisë, që ekskavatorët e simave që ndërtojnë hecet kanë ndërtuar në mënyrë shumë brutale natën. Ditën ka pas rezistencë nga shumë banorë, por e vërteta është kjo, që po gërmohet kudo dhe situata e lumenjve është vërtet dramatike. Tu nuk flasim vetëm për një lumë të caktuar që mund të jetë në Mart, në Kuvnesh e tjerë, po për situatën e lumenjve në gjithë Shqipërinë, duke filluar nga Vjosa, nga Valbona. Dhe me sa duket kjo agenda e heceve, ndërtimit të heceve pak i qerë, kudo në për lumenj, po projnë të vegjël, po avancon në mënyrë dramatike. Është një situatë që kërkon vërtet reagim, jo vetëm të aktivistëve të shoqërisë civile apo apo qytetarëve të Tiranës, po kërkon të gjithë shqiptarët fatikisht. Sepse vërtet po shkojmë në një situatë ku do fahen lumenj të projnë dhe do jetë përbreza që do vinë, do jetë vërtet situatë pa shpresë. Si reagimi erdhi pikërisht për se që po ndodhte, sepse ne konstatuam që në situatën e pandemisë po përfitonin firma që përndërtojnë hecet duke mos pyetur as për banorët, të cilët të vërtetës kanë muaj që protestojnë dhe nuk po pyeten, po humbin gjyqet. Situata në përgjithësi, situata ekologjike është dramatike. Nuk kuptoj, por jemi në një moment kur janë ndaluar tubime, çdo lloj tubimi, apo tubime shoqërisë civile, tubime të cilat janë politike, sepse ndryshe do të ketë ndëshkime, paktën nisur nga ajo që është shprehur edhe vetë kryeministri. Deri me datën 23 ka qenë ndalimi në gjendje natyrore. Nga organizatorët që janë përfaqësues të tubimeve për mbrojtjen e lumeve, është marrë leja, është njoftuar policia prej rreth 10 ditësh. Tashi policia luan gjithmonë me këtë rast, ka luajtur gjithmonë pisët në protestat e civile, edhe jo vetëm që nuk e refuzuan kërkesën për tubim, po nxorën më mbrapa pretekste sikur nuk ishte brenda, nuk ishin pranuar kushtet e një proteste. Që është as pak e vërtetë. Ka qenë një protestë shumë paqësore, të cilën ne kërkuam thjesht për të sensibilizuar opinionin publik. Kërkuam që nga ora 6 deri në orën 9 të bëhej shkalimet e rastit aty nga organizatorët, nga mbështetës, por policia në mënyrë sidomos të betë në një moment caktuar u agresua jashtë mase, si duhet ishte marrur nga lart që të ndalohen në çdo mënyrë këtë lloj proteste. Ne tentuam kalojmë nga trotuari në mënyrë që mos bllokonin trafikun. Gjithmonë kishim njoftuar që do ruanin distancat, por mos patur këto probleme të tilla. Kjo ishte bërë e ditur edhe në shkresën që ishte dërguar, por edhe në rrjetet sociale ishte njoftuar që aktivistët të mbajnë distancat sociale dhe ne e respektuam. Por policia ndërhyi në mënyrë më brutale, në mënyrë që nuk arrit, është e pa imagjinueshme për një protestë paqësore që ja kërkon fund fare mbrojtjen mjetike të atyre banorëve të cilët po vuajnë nga hecet. Pati situash, nëse doni vërtetën, për mua ishte edhe
dhe arrestimi apo shoqërimi i aktivistëve ishte në mënyrë selektive. Të duket që kryetar, një drejtues i rendit, i policisë aty, sikur përziste posaçërisht aktivistët që kanë qenë të dalluar si thuhet në protestat civile të kohës së fundit, sidomos të teatrit kombëtar e tjerë. Po, mund të themi më aktivët e protestave të fundit. Po, kishte edhe shumë figura të reja, njerëz të rinj patjetër që ishin aty, por shoqërimi disa prej tyre më le dëshime të forta se ishte bërë në mënyrë selektive për të ftuar rezistencën civile që kanë ngelur në këtë vend. Sipas jush, pse një sjellje e tillë nga ana e policisë? Ne teksa komunikojmë së bashku jemi duke ndjekur edhe pamjen nga dita e djeshme të mënyrës se si janë shoqëruar aktivistët të cilët morën pjesë në protestën e djeshme, se si ata shoqërohen në furgonet e policisë apo edhe në automjetet e policisë. Përse sipas jush vjon një sjellje e tillë e policisë edhe pse është kritikuar veçanërisht kohët e fundit protestat cilat janë mbajtur? Unë nuk di se çfarë urdhrash marrin këto zotëri, sepse janë urdhra që janë dhe jashtë antiligjor. Ne i treguam dhe shkretën, ku kishim marrë lenë, zoti Lavdosh Ferrunit ja tregoi aty zotërive policisë, ja ku e keni tha shkretën. Megjithatë nuk donin të dinin fare, përse edhe në mënyrë shumë të paparashikuar ndërhyn në mënyrë brutale, arrestoni ka njerëz e tjerë. Sa persona janë shoqëruar gjatë ditës së djeshme? Protestat civile më shumë pushteti druat shumë protestave civile në këtë vend. Më shumë se sa protestave politike i druat protestave të qytetarëve, të aktivistëve, të cilët vërtet po ndërgjegjësojnë gjithë popullin shqiptar për dhunën, për arbitraritetin që ofron pushteti si thua ndaj të gjithë problemet që ka shoqëria në këtë vend. Është një mënyrë për të parandaluar, për të paraprirë protestat e tjera. Kjo është shumë e qartë ne. Megjithatë, fakti që u bllokuam në rajonin e komisariatit e policisë, patëm asnjë lloj kontakti me të drejtën që të njoftosh me avokatët për mbrojtje, tregon se ishte i qëllimshëm për të izoluar edhe për të marrë masa dhe praktikisht akuza që ngritën ata ishte shumë e rëndë, ishte absurde. Sikur ne kishim bllokuar, sikur që nuk ishte protestë e ligjshme, që është as pak e vërtetë, se kjo do të thotë shumë lehtë që kishim lejen për këtë gjë, apo sikur ushtruar më dhunë ndaj forcave policore, dhe kjo është qesharake fare, sepse ishte një protestë super paqësore, të rinj, të reja, ishin dalë me pankarte në dorë, apo në fjalën e tyre të lirë. Ju kuptoj, edhe diçka, sa persona janë shoqëruar gjatë ditës së djeshme, dhe çfarë ndodh, janë liruar më pas, apo kanë nga ata të cilët janë mbajtur ende? U liruan, u mbajtën, tash di të them sa rreth 6 orë janë mbajtur. Në stadion ishin 8-9 aktivistë që të cilët shoqërohen në komisariatin e policisë. U morëm në pyetje, tash u ngjet një akuzë shumë e rëndë që na befasoi gjithë, sepse nuk e menduam se ishte kaq më shumë si rreng praktikisht. Po ne kemi marrë shumë qetësisht para punës, sepse kjo protestë ka qenë në respekt të ligjeve për tubimin, domethënë kemi të marrë lenë, kemi marrë distanca me njëri tjetrin, mos shkaktuar probleme, dhe ka qenë super paqësore. Videot dhe tregojnë që ka pasur të dhuna. Videot është kundërta. Mbas kësaj ne do të kemi të betejmë tjetër kundër atyre që kanë ushtruar dhunën ndaj protestuesve. Ju kuptoj. Kanë ushtruar një dhunë të palishme, që ne do vazhdojmë. Kjo është betejë jonë që nuk falet tu. Ju kuptojmë. Unë ju falenderoj shumë zoti Tepelena për këtë komunikim telefonik të cilin ne kemi realizuar së bashku. Ju falenderoj juve që na mbështesni në këtë betejë tonë. Ju përshëndes. Është detyrë e medias për të transmetuar gjithçka ndodh në vend live.